fund të viteve 80 dhe në fillim të viteve 90, Shqipëria përjetonte një nga periudhat më të trazuara të historisë së saj moderne. Rënja e sistemit komunist solli jo vetëm shpresën për liri, por edhe një zbrazëti të frikshme në çdo qelizë të shtetit. Ligji u zbe, rendi publik u shemb, dhe armët u shpërndan në duart e kujtdo. Në këtë terren të shthurur, ku frika dhe kaosi u bën mënyrë jetese, lindën emra që do të hynin në historinë e zezë të kriminalitetit shqiptar. Njëri prej tyre ishte Altin Dardha, i njohur më vonë si Tmerrshmi i Beratit. Dardha nuk ishte një figurë zakonshme kriminale. Historia e tij përfaqëson transformimin e një shoqërie që nga shpresa e demokracisë kaloi në anarki. Brenda pak vitesh, ai do të kthehej nga një djalë i qetë dhe simpatik në një simbol të frikës. Një njeri që për disa ishte mit, dhe për të tjerë një mallkim. Altin Dardha lindi dhe u rrit në qytetin e Beratit, në një familje me jetë të zakonshme. Fëmijëria e tij përshkruhet nga bashkëkohësit e tij si e zakonshme, por e shoqëruar me ndjenjë rebelimi dhe dëshirë për dominim. Thuhet se që në moshë të re ai kishte prirje për të imponuar veten në grup, për të qenë lider dhe për të përdorur forcën si mjet respekti. Në vitet e para pas rënies së komunizmit, kur rregullat u shthurën, shumë të rinj u përfshi në grupe të vogla që kërkonin para, armë dhe pushtet. Dardha ishte një prej tyre. Ai nisi me konflikte të vogla, përleshje lokale, grabitje dhe tregti të paligjshme. Por pas pak vitesh, këto shfaqjet e hershme të dhunës do të shndërroheshin në një sistem të plot terrori. Në dosjet e shumta të policisë së Beratit dhe në dëshmitë e mbledhura ndër vite, përmenden qindra ngjarje që lidhen drejt për drejt ose indirekt me bandën e Altin Dardhës. Vetëm emri i tij shoqërohet me 61 vrasje të kryera personalisht, dhe mbi 300 të tjera që ndodhen si pasojë e konflikteve mes grupimeve të tij dhe kundërshtarëve. Vrasjet e tij kishin një lloj nënshkrimi të veçantë, brutale, të shpejta dhe publike, për të dërguar një mesazh të qartë. Frika është ligj. Shumica e ekzekutimeve ndodhin në mes të ditës, në shesha apo kafene, pas një përpjekje për t'u fshehur. Ai nuk kishte frikë nga askush. Përdorte zakonisht automatik tip Kalashnikov, ndërsa në urdhrat e tij vepronin disa djemë të rinj që shkonin në aksione me makina të blinduara artizanale. Një prej vrasjeve më të njohura ishte ajo e Burhan Tomorit, kundërshtarit të tij kryesor, i cili u qellua me mbi 150 plumba në një atentat që shënoi fillimin e një lufte të përgjakshme mes dy fiseve. Dardha kishte premtuar se nuk do ta linte asnjë Tomor të gjallë. Edhe në muajt që pasuan, 3 anëtar të familjes në rivale u ekzekutuan njëri pas tjetrit. Një tjetër ngjarje që la gjurmë ishte vrasja e një gruaje shtatzën, e cila sipas dëshmive u qellua sepse mbante fëmijën e një rivali të tij. Ajo ishte vetëm 22 vjeçe, edhe vdiq në vend. Ky akt, tronditje dhe bashkëpunëtorët e tij, u konsiderua pika ku Dardha humbi plotësisht kufirin mes hakmarrjes dhe çmendurisë, që nga ajo ditë edhe vetë njerëzit e tij nisën ta shihnin më shumë si një figurë të errët se sa si udhëheqës. Në një periudhë tjetër, gjatë vitit 97, u regjistruan disa vrasje për prestigj, raste ku ai zgjidhte persona rastësor për t'i vrarë vetëm që të mbante gjallë imazhin e tij të frikshëm. Thuhej se kishte zakon të pyeste bashkëpunëtorët: kush s'më njeh sot nga qyteti? Dhe më pas e zhdukte personin që guxonte ta përmendte me emër. Vrasjet e Altin Dardhës nuk ishin as spontane, por ishin spektakle frike. Në çdo akt të tij kishte simbolik, dominim, hakmarrje dhe një nevojë sëmur për të mbetur në kujtesën e qytetit si njeriu që askush nuk mund ta prekte. Ai nuk fshihej pas errësirës. Përkundrazi, dëshironte që çdo plumb i tij të jehonte si kujtesë për pushtetin që kishte ndërtuar mbi gjakun e të tjerëve.
Sipas të dhënave të mbledhura në vite, vrasja e parë Altin Dardhës ndodhi në fillimin e viteve 90. Ishte një akt hakmarrje ndaj një rivali lokal, që më pas do të ndezte një luftë të përgjakshme mes dy fiseve. Pikërisht ky moment u bë pika e kthesës. Ai që dikur shihej si një djalë i guximshëm, tashmë shihej si një njeri i rrezikshëm, i jetur për pushtet. Në vitet që pasuan, Dardha krijoi rreth vetes një grup të vogël njerëzish, që shoqëronin kudo dhe i nënshtroheshin pa kushte. Brenda pak kohe, ky grup u shndërrua në bandën Altin Dardhës, një strukturë organizuar që kontrollonte territorin, trafikonte armë dhe mbillte frikë në çdo lagje të Beratit. Në prag të vitit 1997, Shqipëria u përfshi nga kaosi i madh i firmave piramidale. Me shembjen e rendit shtetëror, depot e ushtrisë u grabitën dhe qytetarët u armatosën. Në Berat, kjo periudhë solli shpërthimin e dhunës. Qyteti u nda në dy kampe rivale, grupet që mbështesnin Altin Dardhën dhe ato që i qëndronin kundër. Dardha, tashmë një emër që përmendej me frikë, kishte fituar reputacionin e njeriut që nuk falte askënd. Sipas të dhënave të policisë së asaj kohe, në harkun kohor të vetëm 2 viteve ai akuzohej për 10 vrasje të drejtë për drejta. Shumë dëshmitare përshkruanin si njeri që vriste me gjakftotësi, shpesh për prestigj ose për të dhënë shembull. Në kulmin e fuqisë, banda e tij kishte nën kontroll disa lagjet e Beratit dhe fshatrat përreth. Asnjë biznes dhe asnjë familje e njohur nuk mund të vepronte pa bekimin e tyre. Një fjalë kundër Altinit mund të kushtonte jetën. Në atë periudhë, qyteti njihej si një nga zonat më të rrezikshme të vendit. Vetëm gjatë vitit 97 për shkak të konflikteve të bandave në Berat, u raportuan mbi 300 të vrarë. Shumë prej tyre i atribuohen drejt për drejt ose indirekt bandës së Dardhës. Ndër episodet më të përgjakshme që mbarti historia e Altin Dardhës është masakra e Urës Vajgurore, një ngjarje që tronditi gjithë Shqipërinë. Më shkurt të vitit 98, në një bar-restorant në qendër të qytetit, u ekzekutuan 4 persona të një familje rivale. Sipas hetimeve të mëvonshme, vrasjet ishin hakmarrje për babain e Dardhës, që ishte vrarë disa muaj më parë në një atentat. Ngjarja u krye me breshëri automatiku, në sy të njerëzve të pafajshëm. Pas asaj dite, askush nuk kishte më guxim të fliste hapur për të. Në një tjetër rast të përfolur, Dardha kishte marrë peng 2 vëllezër që kishin guxuar të i kundërviheshin. Ai u kishte dhënë zgjedhjen makabre, të vendosnin vetë cili prej tyre do të vritej. Këto episode tregojnë psikologjinë e tij të ftohtë dhe bindjen e plotë se ishte mbi ligjin. Në total, raportet jo zyrtare i atribojnë Altin Dardhës 61 vrasje të kryera me dorën e tij. Kjo shifër, ndonse e diskutueshme, është përmendur shpesh nga hetues dhe gazetarë të kohës si treguesi një prej figurave më të përgjakshme të periudhës së tranzicionit shqiptar. Altin Dardha kishte krijuar një sistem të tërë kontrolli. Ai përdorte dhunën si gjuhë komunikimi dhe frikën si mjet pushteti. Nuk njihte negociata. Në territorin e tij, çdo konflikt zgjidhej me plumba. Thuhej se ndonjëherë qëllonte njerëz të panjohur vetëm për nishan, për të treguar saktësinë dhe për të mbajtur gjallë imazhin e frikshëm që kishte ndërtuar. I rrethuar nga djem të rinj, të armatosur e të gatshëm të vrisnin për të, Dardha ishte një mbret pakuror në një qytet pa ligj. Por fuqia e tij nuk qëndronte vetëm te armët. Ai dinte të manipulonte frikën e njerëzve. Shpesh ndihmonte familje të varfra, jepte para për funerale dhe krijonte një aureol njeriu të drejtësisë, që ndërshkonte vetëm ata që e meritonin. Kjo e bënte edhe më të rrezikshëm, sepse disa filluan ta shihnin si mbrojtës, jo si kriminal. Në verën e vitit 1998, situata në vend nisi të ndryshonte. Qeveria rivendosi rendin publik. Policia dhe ushtria rifilluan kontrollin mbi qytet dhe bandat filluan të shpërndaheshin. Për Altin Dardhën, koha e lavdis kishte mbaruar.
I ndjekur, e i tradhtuar dhe pa shumë alat, ai u detyrua të largohej nga Shqipëria. U arratis në Greqi, ku kërkonte të fshihej dhe të riorganizohej. Por fama e tij e përgjakshme ndoqi dhe atje. Në fund të vitit 98, në qytetin e Janinës, Altin Dardha u qellua për vdekje në një atentat të shpejt. Askush nuk mori përgjegjësi, por besohet se ishte eliminim nga rivalët të vjetër. Trupi i tij u kthye fshehurazi në Shqipëri dhe u varros pa bujë. Ishte fundi i një epoke dhune. Vdekja e tij solli lehtësim të ndjeshëm në Berat. Banorët e qytetit, pas shumë vitesh terrori, më në fund nisën të ndiheshin të lirë, por hijet e së shkuarës nuk u zhdukën menjëherë. Për vite me radhë, emri Altin Dardhës u përmend si paralajmërim, si simboli asaj që ndodh kur shteti humb kontrollin dhe frika merr formë njerëzore. Antar të bandës së tij u arrestuan shumë vite më pas. Disa u dënuan për krimet e kryera gjatë viteve 97-98. Të tjerë u arratisën, ndërsa disa u zhdukën pa gjurmë. Por historia e Altin Dardhës mbeti si një plag në kujtesën e Beratit. Në kafene, në treg, në rrugët e qeta të qytetit, ende tregoheshin histori për të. Disa e kujtojnë si përbindëshin që shkatërroi jetën e njerëzve, të tjerë si produktin e një kohe pa shtet, ku të mbjetuarit duhet të ishin më të fortët. Altin Dardha nuk ishte thjesht një kriminal i dhunshëm. Ai ishte pasqyra e një shoqërie që humbi ekuilibrin mes ligjit dhe kaosit. Historia e tij nuk është vetëm rrëfim për një njeri, por për një periudhë të tërë kur frika ishte më e fortë se drejtësia, dhe arma ishte më e besueshme se shteti. Sot, shumë vite pas vdekjes së tij, emri Altin Dardhës qëndron në kujtesën kolektive të një kujtimi të errët. Një paralajmërim se çfarë ndodh kur dhuna ushqet me pandërshkueshmëri dhe kur një shoqëri harron kufit mes guximit dhe barazisë. Në historinë moderne të Shqipërisë, ai mbetet një nga figurat më famkeqe, një emër që përmendet me frikë, kur njerëzit kujtojnë vitet kur jeta vlente aq sa një breshëri plumbash.